Ja, Nuk s'e kam nuk kam ngacmu. Fare, zero. Jo fare. A për Vetëm i kam thënë që e kom për pas gjykimin mundësinë tim me nuk të sulmu, edhe nuk të kom sulmu. Ti I kam me thënë sulmu edhe mu? kjo gjëja është lojë, se ky Sa zotnia dush. është këtu për kokë për pak. Sa dush? Po për shë edhe në pikën ma do të kur i ka nuk të kom sulmu. Sa dush? A për Ja, shë ja, Më se pikë s'ka sulmu, më po tash, mos e fut Kam pikë dobët më çfarë interesi ti. Po Ti që t'javi kon shumë Po jo pikë do. pikë dobët ishe, po ishe Po ja, pikë ja. marimi. Po nuk kom qef kur je i Po le fort. le këto. Kon. Le këto. Për besën kom qef me Ose sulmu na kur je i do të fort. flas me këtë me ty më burr tash. Fol më me atë fol, po pse ke inat? Me këtë kam. Po inat ke, ke inat. Po ti vetë. kallxoje që ke inat, Po unë. vërtetën, ai ke inat. Unë do sa me të përshëndet. Unë s'kom urrejtje Unë te do ti. flas me ty më po shishi flet ky. Po jo, le të na, Po nëse kemi atë Po bisedë. ose na, lepa disa. Mi pra, një sekondë tani. Po mirë. Urdhë. Pse s'ma jepet dorën? Unë nuk kam as ta thash pra. Se ki urrejtje as O kjo? vlla, ose Naldo, edhe një herë më. A do me fol me atë? Po jo, a ose bëj na, që- le ata se bëj na, pyetje po ty. le se na le fol me Ata mu. bëj pyetje. A the mu mos në Ose na le mos u përgjigj, mos u përgjigj. Ha, ashtu do. A ka mundësi mos ma bësh një pyetje 10 herë? Po jo, veç po du Ta me thash kuptu. për- Jo, jo, Unë do Shof, ta thash pra. Unë s'kom urrejtje Ta nga ti. thash. Ore edhe një sekond, ma bone pyetjen? Po. Dash i përgjigje. Cila ishte ajo? Që Që je mistrec, je tendencioz dhe nuk do me ta dhënë dorën. Ua. Kjo është përgjigja ime tani, se kupto. Mos e kupto. Pa ki E di sa urrejtje pak inatin është ndaj mali meja. du gjysh. në Ta atë thash sens një që herë, mor ti. vlla. Po, Ta thash një herë, je mistrec, je po nëse tendencioz. ka pas dikush historinë që shtëpina kona dy. Se di, ku Po dëgjoj. e kena pas Ke një pas ti, mor. Jo, Unë s'kam edhe pas ti fare, ti ke asnjë pas gjë. mu ti e Fare, pa të fillu sulmin ndaj meje. Kena pas një diçka shumë interesante. Unë sulm me ty? Po, patjetër. Po a erdhe ti te unë apo shkoja unë te ty? Më Ja, çfarë? ti pa të ardhe unë. Unë te ty? Po. Ke qenë shumë i fortë dhe visha unë mas Po teje. jo, në gjë, s'pe tham ato kush e te ka ardhur. Ke ardhë te Lugina. Gjëm. Ke ardhë te Lugina ti. O mirë. Ti ke ardhë? Ja, ja. Kaq Unë ishte. do shta me të përshëndet. Kaq është. Unë kur gjë Kaq personale ishte, s'e kam bërë. kaq ishte, bota. Po kur gjë s'e kam Kaq pasur ishte, personale. Stop. U, e more edhe ti vëmendjen time. Prej gjysore, sa ishte? Ishte gjysore? Thjesht të mbinde Ishte që gjysore, gjysore. Thjesht të mbinde që E, shepra. pas ke inati për. Ja, ky është tendenca. Po, thjesht të Jo, ty, mbinde. mër, jo. Të ma këshe jap Jo dorën. ty, mër, të gjithë, më të gjithë. Ah, okay. Jo ty. Ty po e po, ti je i pari në listë. Ti je i pari në listë. Unë s'takova Marko, do takoj ty. Që s'kom asnjë gjë. Takoj ty. Mali. E, fundi kavallit. S'm përshëndet. Inatin ndaj meje. Po gjë tjetër. Çunat janë më të vërtetë. Tani nuk diskutohet, por nuk diskutohet që e kanë lojën lidhur me romancën. E kanë lojën lidhur me romancën. Lidhur. E kanë lojën lidhur me romancën. Po jam ata, po jam ata që e quaj atë. Absolutisht më Nëse që e krahason edhe në unë besoj, krahasimore. edhe unë besoj që është më Ai i është më vërtetë. i vërtet se Edhe unë besoj Brikena. që është. Po, Brikena ama e për kam- mendimin tim, nëse s'është Mateo, është e gatshme të luajë me një mashkull tjetër për të bërë lojën e Po e saj. dha më Nuk provën. ma merr mendja që është aq Pa e e kollaj. pe mor burri çfarë puni. Ma tani ma Oh, lesën se Fernando. s'është, nuk është aq, nuk E Ore, pan, e sa pan, e kupton pan ti të që gjithë, e pan të Brikena, gjithë. Bravo. Brikena nuk afro asnjë njeriu. Ore ti tash i pa Alesio gjitha i çuna, por e afroj edhe unë tash jo Brikena, mos e fut Pra, kot. te pra këtu. Çështje preferenca Këtu mri, është pastaj. Mos më luj më. Çështje preferenca. Si tha, si thoi Po Tiros, tash jo, këtu po. ma lidh gamorin. Po, pra tash i Ti fiks. këtu ma lidh gamorin. Po, pra tani. Po çoki ma pesë, s'po shohim ne këtu. Unë po them këtë, unë po them këtë. Unë e di që Mateo është më i vërtetë dhe unë besoj. Nuk diskutohet. Kur e gjykoj, e gjykoj si karakter për tipin që ka, për atë ngurtësinë që ka etj etj. Ama, patjetër që është më i vërtetë. Nuk është kjo marrëdhënia e atyre të dyve një gjë që i ngjan çka kemi parë ne me Luizin apo dhe me raste tjera në VIP, jo, si në VIP, si përpara VIP-it. Jo, sepse Nuk nuk ka ngjashmëri mes femrës që ka pasur Luizin në krah dhe Pse Po dhe djemt janë ndryshe me ne. Fal, pse ka qenë lutem ti? mbështetëse. shumë ndryshe.